Shpërthen autocisterna në autostradën italiane, bilanci Bologna shkon në 2 vdekur dhe 67 plagosur brenda orës në Foggia, humbi jetën edhe 12 emigrant kamioni përplaset me trailer. ONM kundër qëndrimit në detyrë të Xhezair Zaganjorit, kryetari i gjykatës së lartë, të cilit u konstatuan parregullsi në deklarimin e pasurisë ankimohet vendimit. Nxehtja afrikan përfshin edhe Shqipërinë, Igjeum identifikon zonat që rrezikohen nga zjarret në alarm, Shkodra, Dibra, Korça dhe Gjirokastra. Banorëve të Kuçovës u kthehet shpresa vendosja e bazës së NATO-s, mundësi për rritje ekonomike, merret vendimi për dhënie me qira edhe të uzinës mekanike në Poliçan. Thaçi qëndron propozimit për ndryshimin e kufive me Serbinë, Veseli kundër në OKB, me territorin e pavarësisë reagon Këshilli i Ambasadorëve, asnjë dëshim ndaj Beogradit. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vjojmë menjëherë me zhvillimet kryesore. 14 persona kanë humbur jetën në 2 aksidente të rënda që kanë ndodhur në Itali. Në Bologna, një autocistern ka shpërthyer në flak duke shkaktuar edhe shembje në një ure në autostradë. Ndërkaq në Foggia, një furgon është përplasur me një trailer. Si pasojë, 12 emigrant kanë humbur jetën. Italia është përfshirë nga 2 aksidente të rënda në një kohë të shkurtër. 2 persona kanë humbur jetën nga një aksident automobilistik në Borgo Panigale, ku një autocistern ka shpërthyer në flak. Ka qenë një tjetër mjet i rënd që ka shkaktuar përplasjen. Policia bën të ditur se 67 persona të tjerë janë plagosur, ndërta 2 në gjendje të rënd. Përplasja ka shkaktuar një shpërthim të fuqishëm, ndërsa ngjarja ka shkaktuar pamje apokaliptike. Flakët kanë përfshirë më pas edhe disa mjete të tjera, të cilat kanë shpërthyer duke shkaktuar dhe një kaos dhe rrezik të shtuar. Raportohet gjithashtu se një pjesë e urës në autostradë është shembur. Reja e tymit ka qenë tejet e madhe dhe dukshme nga çdo skaj i qytetit. Menjëherë në vend ngjarje kanë mbritur zjarfiksit dhe autoambulancat për të ardhur në ndihmë të plagosurve. Në ndihmë të zjarfiksëve u angazhuan edhe helikopterët në përpjekjen për të mposhtur flakët. Autostrada u mbyll në të 2 krahët, ndërsa trafiku u devijua në një pjesë tjetër të qytetit. Pas marrjes së situatës në kontroll, u regjistruan qindra mjete të dëmtuara, por po ashtu edhe bizneset. Ndërkohë, brenda një kohe të shkurtër, në Foggia u regjistrua një tjetër aksident i rënd. 12 persona kanë humbur jetën pas përplasjes së një kamioni me një trailer. Dyshohet se viktimat janë të gjithë emigrantë që ishin duke u kthyer nga fushat ku mblidhin domate. Raportohet se emigrantët ishin duke udhëtuar me një kamion me targa bullgare. Ish kombinati mekanik i Poliçanit do t'jepet me qira. Bashkia e Poliçanit në shpalljen publike bën të ditur se kontrata do t'jetë me afat 20 vjeçar. Edhe se deri në datën 10 gusht, palët e interesuara duhet paraqesin ofertat. Kombinati mekanik Poliçan është themeluar në vitin 1962. Në vitet 80, ai nisi të prodhonte predha, djegore, fishek, si dhe municione të tjera të kësaj natyre. Sipërfaqja e zonës B shkon në 100.000 m2. Nga kjo, 12.400 m2 synohet i jepet me qira, së cilës i bashkohet dhe një sipërfaqe e nëndeshme prej 2.310 m2. Qëllimi parashikohet për ta përdorur për magazinimin dhe përpunimin e lëndëve drusore, të materialeve të ndërtimit, instalimin e makinerive dhe pajisjeve teknologjike për zbatimin e projekteve në funksion të zhvillimit socialo-ekonomik të zonës, si dhe për realizimin e funksioneve ekonomike. Dikur një qytet i banuar me inxhinier nafte dhe inxhinier avionësh, sot Kuçova është një qytet më shumë se i harruar. Kamera e Ora News ka qenë këtë të hënë në Kuçovë, ku vendimi për ndërtimin e bazës së NATO-s duket se ka ndezur shpresën për punësim për banorët e mbetur dhe përjedhoi edhe për një jetesë më të mirë. Jerola Azizolli ka biseduar edhe me një ish pilot i cili thotë se baza fatkeqësisht është lënë në arrest.
Nuk do ta humbasim shpresën. Them se kemi shpresit na ndryshojnë çikës. Kështu është ndezur shpresa e banorëve të Kuçovës menjëherë sapo kanë mësuar lajmin e ndërtimit të vetmes bazë ushtarake për Ballkanin nga NATO. Jo vetëm që kanë kuptuar se bëhet fjalë për një lajm të madh, por ata e shohin si një mundësi punësimi dhe kushte më të mira jetese. Qytetarët thonë se për shumë vite janë lënë në haresë dhe kushtet ekonomike të tyre nuk janë fort të mira, por ky investim, vlera e të cilit kap 50 milion euro, i bën ata optimist. Mundet që edhe populli, disa njerëz janë pa punë, mundet edhe të punësojnë një pjesë. Po, kjo është një perspektive madhe. Nxjerrja dhe përpunimi i naftës, uzina e riparimit të avionëve dhe prezenca e një sër ndërmarrjesh të tjera e listonin Kuçovën si një ndër qytetet më të zhvilluara deri në fillim të vitit 1990. Shumë prej banorëve shprehin nostalgji për atë periudhë dhe shpresojnë që projekti NATO-s të ripërtëri ekonominë. Një qytet që ka pasur shumë punë, një qytet që asnjëri nuk ishte pa punë atë kohë. Gjithë rinia ishte në punë. 3 ditë pas lajmit të njoftuar nga kryeministri Edi Rama, Ora News shkoi pranë vendit ku do të ndërtohet baza mere ushtarake e NATO-s. Ky lajm është mirëpritur nga banorët, të cilët e shohin si një mundësi mjaft pozitive ndërtimin e bazës, pasi sipas tyre do të rikthejë rigjallërimi që ka pasur ky qytet ndër vite. Pranë aviacionit të Kuçovës, që do të administrohet nga NATO, gjithçka është e qetë dhe lajmi qarkullon dhe ndër radhët e punojësve ushtarak, por askush nuk pranon të flas para kamerave në lidhje me këtë projekt të rëndësishëm, jo vetëm për Kuçovën, por për të gjithë vendin dhe rajonin. Ndërsa ish komandanti i bazës ajrore të Kuçovës gjatë viteve 1998-2001 e Panimon Datupa, piloti që ka fluturuar në këtë aerodrom për rreth 35 vite, tregon se kjo bazë ka kryer shumë funksione, si mbrojtjen e hapësirës ajrore, mbrojtjen e vendit dhe kualifikimin e pilotëve të rinj që më pas kalonin në bazat e tjera. Në këtë bazë kanë ardhur të gjithë pilotët janë ka fluturuar në gjithë territorin e Shqipërisë, duke kaluar nga tipat MiG-15, MiG-17 dhe më tej MiG-19 janë kualifikuar specialistë, armëtar, teknik. Me kalimin e kohës është mbetur uzina e aviacionit ku ka kryer riparime kapitale të avionit, të motorit. Ish komandanti i bazës ajrore të Kuçovës shprehet se degradimi nisi në vitet 90, ku arsyeja kryesore ishte ajo e mungesës së buxhetit. Deri në vitet 90, kjo bazë ka funksionuar me nivel maksimal. Mas viteve 90 ka filluar degradimi, duke çuar deri në mbylljen e bazës për arsye të ndryshme, me mbajtje, arsye buxhetore, arsye ekonomike, shumë tjera. Koha e sotme po e rigjallëron këtë bazë, duke e kthyer në një funksionet madhore. Ai thotë se Kuçova zgjohej dhe flinte me zhurmat e avionëve dhe si shumë të tjerë, shpreson që ky investim do të zgjojë po ashtu edhe ekonominë e këtij qyteti. 2 javë pasi kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori ka marrë konfirmimin në detyrë, ONM ka shprehur mendimin kundër. Për mediat bëhet e ditur se operacioni ndërkombëtar i monitorimit ka kërkuar ankimimin e vendimit të KPK-s. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit është shprehur kundër vendimit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për konfirmimin në detyrë të kryetarit të gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori. Për mediat bëhet e ditur se ONM i ka paraqiter komisionerëve publik rekomandimin për të ankimuar në kolegjin e posaçëm të apelimit vendimin. Në deklaratë nënvizohet se KPK ka 30 ditë afat për të njoftuar me shkrim vendimin, por një gjë e tillë ende nuk është bërë, ndërsa komisionerët brenda 15 ditëve nga data e njoftimit të vendimit kanë të drejtë të paraqesin ankim pranë kolegjit të posaçëm të apelimit. Zaganjori u rikonfirmua në detyrë në datën 24 korrik. Gjatë shqyrtimit të dosjes u vretën disa kontradita me deklarimin e pasurisë, e cila prek shifrën e rreth 1 milion eurove. Sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Zaganjori ka në pronësi një apartament 293 metra katror në bashkëpronësi me vlerë 5.8 milion lek, që ka si burim shitjen e një apartamenti tjetër, një dyqan me vlerë 1.4 milion lek nga të ardhurat personale dhe të qiras, zyrë me sipërfaqe 15 metra katror, apartament 81 metra katror në lagjen 13 në plazhin e Durrësit, blerë në vitin 2006 për $32.000. Por Komisioni i Pavarur i Kualifikimit konstaton se prona 283 metra katror është deklaruar e blerë me 2 shuma të ndryshme.
Probleme KPK ka konstatuar edhe në deklarimin e shpenzimeve të djalit të Zaganjorit gjatë studimeve në Gjermani. Vetë Zaganjori në reagimin e tij të mëparshëm është shprehur se drejtimin e gjykatës së lartë e ka marrë si sfidë. Madje, ai ka shtuar se në 40 vite punë ka firmosur me mira vendime, por nuk ka përfituar asnjë cent në mënyrë korruptive. Ndërkaq, Komisioni i pavarur i kualifikimit konfirmoi në detyrë prokurorin e apelit të Shkodrës Arben Dollapaj. Sipas raportit të ILDKPK-s, por edhe të hetimit të KPK-s, prokurori Dollapaj kishte pasuri të justifikuar. Arben Dollapaj ka një karrierë të gjatë në sistemin e akuzës, ndërsa pak vite më parë, kur u transferua nga prokuroria e përgjithshme në Shkodër, ai u përplas edhe me ish kryeprokurorin Adriatik Llalla. Pas Europës, duket se vala e të nxehtit afrikan po vjen edhe në Shqipëri. Instituti i Gjeoshkencës paralajmëron se temperatura maksimale do të shkojë deri në 35 gradë, çka do të sqarohet edhe me rrezikshmëri të lartë nga zjarret. Qarqet më të rrezikuara janë Shkodra, Dibra, Korça dhe Gjirokastra. E hëna dhe e marta do t'jenë ditë të nxehta me temperatura që do të shënojnë 34-35 gradë Celsius, por në disa zona të jugut temperatura do t'jenë më të larta duke arritur në nivelin 39 gradë Celsius. Sipas sinoptikanëve, me këto vlera të temperaturave, vendi ynë është përfshirë nga nxehti afrikan. Instituti i Gjeoshkencave në raport editore bën të ditur se në këto vlera do të mbetet java, pavarësisht se do të ketë prezencë të lehtë të rreshjeve të shiut në qarqet Shkodër, Kukës, Dibër dhe Gjirokastër, kryesisht rreshje lokale të dobta. Konkretisht, temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë në Bregdet 21 dhe 34 gradë Celsius, në vendet e ulta 20 dhe 35 gradë Celsius, në vendet malore 15 dhe 30 gradë Celsius. Por i nxehti verës shton edhe rrezikun e zjarreve. Vlerësimet e Institutit të Gjeoshkencave për zonat të lokalizuara që mund të kenë nivel të lartë të rrezikut janë Shkodra, jugperëndimi i tij, qarku Dibër, qarku Korçë, qarku Gjirokastër. Rreziku më i lartë do të jetë gjatë ditës së martë. Ditët e nxehta të gushtit janë reflektuar me ulje të nivelit të ujit në liçenin e Fierzës. Aktualisht niveli shkon në 293 metra edhe është shumë larg pikës së konsideruar kritike, por rritja e temperaturave mund të ndikojë në rënien e mëtejshme të nivelit. Mungesa e rreshjeve të shiut dhe temperaturat e larta të ditëve të fundit që kanë përfshirë vendin tonë, kanë ndikuar në rënien e nivelit të ujit në basenin e hidrocentralit të Fierzës. Ndryshe nga një muaj më parë, kur ky liçen ishte pranë kuotës maksimale, këtë fillim gushti niveli ka arritur në 293 metra. Pavarësisht tendencës në rënje, baseni më i madh në vend që shërben si regulator edhe për liçenet e Komanit dhe të Vau të Dejës, vazhdon të jetë në nivele të pranueshme, por nisur nga parashikimi meteorologëve, ditët me temperatura të larta do të vijojnë dhe përpasoj edhe prurjet në këtë liçen pritet të shënojnë rënje. Në nivelin maksimal, liçeni Fierzës arrin në 296 metra, ndërsa ka një kapacitet prej 2.7 miliard metër kub ujë, ndërsa niveli më i ulët ku nuk mund të prodhohet energji elektrike është 242 metra dhe kapaciteti në këtë rast shkon në 1.2 miliard metër kub ujë. Pikërisht, situata e miridrike muajve të fundit ka sjellë rritje të prodhimit dhe eksportit të energjisë elektrike. Kjo ka sjellë edhe rritje të ekonomisë që sipas Sinstat 6 mujorin e parë preku nivelin e 4.3%. Temperaturat e larta, frekuentimi i pishinave dhe mungesa e higjienës kanë rritur ndjeshëm infeksionet dhe patologjitë e lëkurës, sidomos në moshën pediatrie. Mjekët dermatolog rekomandojnë prindrit të bëjnë kujdes me higjienën dhe mbrojtjen nga ekspozimi në diell i fëmijëve të tyre. Irritim lëkure, puçër, herpes, cilat do shenjë të evidentonin në lëkurën e fëmijës, mjekët rekomandojnë t'i drejtoheni specialistëve për shkak të infeksioneve dhe sëmundjeve të ndryshme që janë prezente në këtë sezon. Unë do bëja një apel që çdo lloj ndryshimi në lëkurën tonë, apo të një fëmije, apo të një moshuari, apo të një moshe të mesme, duhet të referohet menjëherë tek mjeku përkatës. Çdo problematik duhet të trajtohet. Nga gjëja më e vogël mund të shkohet në situata super të pakëndshme. Qofse janë fëmijët nën mjekim, me një produkt të caktuar, nuk ka rëndësi antibiotik, antipiretik, pra që janë ulësit e temperaturës, u lutem prindërve në mënyrë absolute të mos i mbajnë të ekspozuar gjatë kohës që janë në trajtim në diell. Medikamentet
kanë aftësinë që përpos të riparojnë atë targetin për të cilin po përdoren, edhe të ulin mekanizmat mbrojtës në disa struktura të caktuara të sistemit ton mbrojtës. Dermatologja Eriona Sheu thotë se frekuentimi pishinave, papastërtitë në të, neglizhenca e higjienës kanë rritur ndjeshëm rastet e të prekurve me probleme të lëkurës. Infeksionet bakteriale në popullatën pediatrike, sidomos, hasen në një numër shumë të madh, pikërisht edhe për shkak të kontaktit të pakontrolluar që kanë fëmijët me njëri tjetrin. Impetigo është infeksioni më i shpeshtë që hasim, vjen si pasojë e kontaktit fizik fëmijë me fëmijë apo përdorimi i ambienteve të përbashkëta, duke nisur që nga shtretrit që përdoren buzdetit apo kontakti nëpër pishina, përdorimi i peshqirëve të përbashkët e tjerë. Infeksionet mykotike gjithashtu nuk ngelen jashtë gamës së patologjive që duhet të përmendim, vinë si rezultat i ekspozimit gjithashtu të madh të lëkurës son në ambiente të përbashkëta, mund të hasen më shpesh pranë pishinave. Nuk duhet të vetmjekoheni. Ka një mentalitet shumë të gabuar, shumë problematik për shëndetin e popullatës në përgjithësi, që kushdo mund të mjekoj gjithçka, përfshi këtu dhe ambientin e kafenes. Nuk duhet i referohemi thashe themit, nuk duhet të shkojmë me vrap tek Google-i dhe të bëjmë kërkime për të gjetur diagnozën dhe më pas trajtimin. Një vlerësim i gjendjes së lëkurës së fëmijëve dhe të rriturve duhet të bëhet përpara se të nisni pushimet për të përcaktuar mbrojtjen që ju duhet dhe për të shmangur incidentet e padëshiruara. Temperaturat e larta dhe virozat e stinës kanë shtuar fluksin e pacientëve në pediatrinë e Fierit. Mjekët thonë se përgjatë një dite kryen mesatarisht 100 vizita. Bluzat e bardha në pediatrinë e Spitalit të Fierit po përballen me një fluks të madh pacientësh të vegjël. Mjekët thonë se shkak janë bërë temperaturat e larta dhe virozat e stinës. Për pasojë, numri pacientëve që vizitohen përgjatë një dite shkon në 100. Kemi virozat e stinës, më shumë janë sëmundjet gastrointestinale, me barkë të vjellat. Kemi pak respiratore, më tepër të traktit sipër, më tepër këto majisje të bajameve. Por cili është kujdesi që duhet të tregojmë në këto ditë nxehta? Mjekët këshillojnë të evitohen daljet në orët e pikut dhe konsumimi sa më shumë lëngjeve. Gjatë kësaj periudhe, ju lutemi prindërve që të kenë kujdes ekspozimin sa më të shkurtër në diell të fëmijëve, sidomos në oraret kur dielli është i fortë. Ekspozimi në diell i fëmijëve duhet të bëhet më tepër gjatë orës 8 me 11 paradite dhe 5-7 pasdite. Dhe oraret e drekës duhet të shmangen krejtësisht, të mos ketë asnjë fëmijë të ekspozuar në diell. Dhe gjatë kohës që fëmijët shkojnë nëpër plazhe, duhet gjatë gjithë kohës të mbajnë kapele. Në Fier ngarkesa është edhe për shkak të mungesës së mjekëve specialist, por personeli thotë se kjo nuk e cënon shërbimin. AKU po vijon kontrollet e saj në terren, ndërsa këtë herë është ndalur në qarkun e Lezhës edhe të Elbasanit. Gjatë një kontrolli është konstatuar se 5 subjekte kanë patur shkelje duke tregtuar mish në ambiente të pamiratuara edhe pa kushte higjieno-sanitare. Autoriteti kombëtar ushqimor po vijon kontrollet e saj në terren, ndërsa këtë herë është ndalur në qarkun e Lezhës dhe Elbasanit. Mësohet se trupa inspektuese e Drejtorisë Rajonale AKU Lezhë konstatoi 5 subjekte me shkelje të kërkesave ligjore, pasi ata kryenin aktivitetin e tregtimit të mishit në një ambient të pamiratuar dhe pa kushte higjieno-sanitare. Ndaj tyre u mor masa e bllokimit të produktit mish deri në sasinë 122.5 kg për mungesë gjurmëueshmërie dhe më pas u asgjësua në landfillin e Shkodrës. Për sa më sipër, ndaj tyre u mor masa administrative me gjop 100.000 lekë për secilin. Pas veprimeve nga ana e Drejtorisë Rajonale AKU Lezhë për të njëjta subjekte u vu në veprim edhe hetimi tatimor si komponenti task forces, i cili procedoi me bllokimin dhe mbylljen totale me shiritë të këtyre subjekteve për mungesë regjistrimi, pra ishin subjekte të paregjistruara në qendrën kombëtare të biznesit. Ndërsa në qarkun e Elbasanit, shërbimi veterinar ka kryer kontrolle në disa prej tregjeve, si Gram, Shpeqin, Prenjas dhe Qukës. Shërbimi veterinar Elbasan ka vënë 12 masa administrative për subjektet që nuk plotësonin kushtet për tregtimin e kafshëve të gjalla, pasi ishin të palicencuar. Autoriteti kombëtar ushqimor në bashkëpunim me Policinë e Shtetit do të vijojnë të kryejnë kontrolle edhe në tregjet e tjera të Shqipërisë në kuadër të disiplinimit të therjeve dhe të tregtimit të produkteve shtazore në funksion të sigurisë ushqimore.
Një ditë më parë u bllokuan po nga AKU një sasi e konsiderueshme birre në pikën kufitare të Hanit të Hotit në Shkodër, pasi ishte pranë datës së skadencës. Inspektorët nga Drejtoria e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Shkodër kanë konstatuar dhe bllokuar një sasi prej rreth 11 ton birr për shkak se afati i skadencës së produktit ishte afër datës së deklaruar në etiketë dhe në dokumentacionin shoqërues. Birra ishte me origjinë nga Estoni, Meksiko, eksportuar nga Mali i Zi. Instat thotë se numri i turistëve ka pësuar rritje për ata që kanë zgjedhur jugun për të pushuar ankohen për shërbimin, çmimet dhe mungesën e kushteve higjieno-sanitare. Edhe në Sarandë këtë vit bizneset ndërkaq kanë ndier mungesën e pushuesve kosovar. Qytetit bregdetar të Sarandës nuk i kanë munguar as këtë vit turistët e huaj dhe pushuesit shqiptar, të cilët e kanë zgjedhur për të shijuar peizazhin mbreslënës dhe ujin e kthjellët të Jonit, por natyra e bukur e jugut nuk ka mundur të zbe problemet në shërbim, çmimet e kripura dhe mungesën e kushteve. Pushuesit thonë se shërbimi nga ana e bizneseve që operojnë përgjatë Bregdetit lë për të dëshiruar. E kanë shumë mendje ke përfitimi se sa ke respekti ke pritja. Menojnë shumë përfitimi se sa pritin e njerëzve. Se me që shoh, me që kuptoj, vitin e kaluar kanë qenë më tepër njerëz edhe vetë këta sarandiotët e thonë, edhe këtë vit mungojnë shumë, po problemi tim arsyeja është që sjellja tyre i ka bërë që të largohen nga Saranda. Të tjera ankohen për mungesën e ujit dhe higjienës, por edhe ndotin akustike. Ka 2.000 lekë, 3.000 e bën çadrën. Pushimet dhe që gatojmë shtëpi është mirë, se i marrim këtu, po këto i ditë e shkuam ishit shtajta lokalet. Për sa i përket shërbimit natën të mëndën, qetësisë kata që i bjen buris nuk kam mësuar. Duhet e një qikë pasërdi me mirë, nga anë e bashkisë. Banjo publike në këtë periferi që jam unë këto të teti, nuk ka banjo publike. Edhe Sarandës, ashtu si Durrësit, i kanë munguar turistët nga Kosova, të cilët këtë verë e kanë frekuentuar më pak Shqipërinë. Por referuar të dhënave të Institutit të Statistikave për muajin qershor, numri shtetësve të huaj të hyrë në vend është rreth 496.000 dhe krahasuar me qershorin e një viti më parë, ky numër është rritur me 13.3%. Në 6 mujorin e parë të vitit 2018, ndër vendet që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri, Polonia ka patur rritjen më të madhe me 26.4%. Kjo fundjavë solli një fluks të madh udhëtarësh në portin e Durrësit. Gazetari ynë njofton se përgjatë të fundjavës në portin më të madh të vendit kanë hyrë 11.000 shtetës. Në portin e Durrësit ka arritur pikun fluksi e emigrantëve që vinë në Shqipëri për pushime. Rreth 11.000 emigrant dhe 4.000 automjete kanë bërritur përgjatë kësaj fundjave në portin më të madh të vendit. Mes tyre ka pasur edhe pasagjerë që e përdorin pikën kufitare të Durrësit si pikë tranziti, siç janë kosovarët dhe maqedonasit, por edhe shtetas të huaj. Si rezultat i fluksit të madh të emigrantëve, tragetet po punojnë doppio corsi. Çka do të thotë se pas zbarkimit të pasagjerëve në Durrës, nisen sërish në Bari Trieste dhe Ancona për të sjellë pasagjerët e tjerë. Ndërkohë në portin e Durrësit po punojnë në kapacitete të plotë të gjithë sportelet e pikës kufitare të portit. Rreth 16 sportele janë vënë në dispozicion nga policia kufitare dhe dogana e Durrësit, ndërsa procedurat janë lehtësuar për të mos u krijuar dyndje para sporteleve. Nisja e muajit gusht ka përkuar me rritje të fluksit të emigrantëve që kthehen për pushime në atë dhe nga pika kufitare e portit të Durrësit. Pritet që në ditët në vijim të ketë një rritje edhe më të lartë të fluksit të pasagjerëve drejt portit më të madh të vendit. Piku i fluksit pritet të jetë këtë fundjavë dhe fundjavën e ardhshme, kur emigrantët nisin pushimet në vendet e tyre të punës. Policia rrugore ka shtuar masat për mbajtjen nën kontroll të qarkullimit të automjeteve. Në një deklaratë për mediat është bërë ditur se janë ndaluar 58 drejtues, ndër të cilët 21 janë ndaluar pasi kishin konsumuar alkool tej normave të lejuara. Policia e shtetit ka vënë pranë nga 58 drejtues mjetesh për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Përmes një dalje për mediat, drejtori i policisë rrugore Mitat Tola tha se 21 shoferë janë ndaluar për drejtim mjeti në gjendje të dehur, ndërsa 37 të tjerë për mungesë së patentës. Shërbimi i policisë rrugore ka pezulluar gjatë javës 254 leje drejtimi për tejkalim të limiteve të shpejtësisë dhe për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit. Gjithashtu, javën që kaloi, për 7.800 drejtues mjeti,
Policia rrugore ka vendosur 7.800 masa për shkelje të kodit rrugor, sidomos paragalimet gabuara, mos vendosje të rripit sigurimit, mos përdorim të kaskos mbrojtëse, përdorim të celularit e tjerë. Në kulmin e sezonit turistik, policia ka shtuar masat e kontrollit vetëm në datën 4 gusht nga pikat e kalimit kufitar kanë hyrë në vendin ton, mbi 53.000 shtetas dhe kanë kaluar po ashtu tranzit në këto pika mbi 12.300 mjete. Këtë fundjavë, fal masave shtesë të marra, bashkëpunimit me përdorues të rrugës, nuk është regjistruar asnjë aksident rrugor me pasojë jetën e shtetasve në zona turistike dhe në akset rrugore që lidhin këto zona. Policia e shtetit apeloi drejtuesit e mjeteve që të zbatojnë rregullat e qarkullimit, ndërsa qytetarëve ju bëri thirrje të denoncojnë numrin falas 112 shkeljet që ndeshin në akset rrugore, si parakalime të gabuara, shpejtësi tej normave, duke u garantuar reagim të shpejtë dhe profesional. Qytetarët shqiptar përtej çmimit të kripur të biletave të fluturimeve përballen edhe me shumë vonesa në aeroporte. Sipas autoritetit të aviacionit civil, vonesat u rritën me 133% krahasuar me një vit më parë, por nga të dhënat konstatohet gjithashtu se ka patur shtim të kompensimeve për qytetarët. Në pjesën e parë të këtij viti, qytetarëve shqiptar që ju është dashur të udhëtojnë me linjat e transportit ajror janë përballur me shumë vonesa. Sipas të dhënave zyrtare të Eurocontrol të bëra publike nga Autoriteti i Aviacionit Civil, rezulton se numri i vonesave në pjesën e parë të 2018-s është dyfishuar, me një shifër që shkon në 47.000 minuta në ditë, ose 133% më shumë se në 2017-ën. Në raport theksohet se shumica e këtyre vonesave kanë si shkak kryesor mungesën e kapaciteteve njerëzore të kompanive, por edhe të grevave apo kushteve të motit. Gjithashtu, rritja e madhe e kërkesës nga pasagjerët në periudha të caktuara është bërë shkak i kësaj situate. Në muajin korrik, kulmi i vonesave shkoi në 337 minuta në ditë. Rritja e vonesave ka shtuar gjithashtu numrin e ankesave të qytetarëve. Në këtë mënyrë, gjatë muajit korrik nga 140 që ishte në muajin e kaluar, shifrat shkojnë në 160 duke u rritur me 20 pasagjerë. Kompensimi për këto raste shkon në 250 euro për vonesat mbi 3 orë. Shifra pritet që të rritet akoma edhe më shumë në muajt në vijim, kjo e lidhur edhe me numrin e madh të formularëve të ankimimit, të cilat janë plotësuar nga qytetarët. Procedurat e kompensimit variojnë deri në 6 javë, nëse kompania e fluturimit nuk i jep qytetarit përgjigjen e duhur. Atëherë çështja ndiqet nga ekspertët e Autoritetit të Aviacionit Civil me kërkesë të vet pasagjerit. Edhe në 3 mujorin e 2 të këtij viti, kreditimi i ekonomisë shqiptare ka qenë i vakët. Sipas raportit Bankës së Shqipërisë, kjo situatë ka ardhur si rezultat i shtrëngimit të standardeve nga bankat e nivelit të dytë. Biznesi shqiptar edhe në 3 mujorin e dytë nuk është kredituar. Banka e Shqipërisë raporton se kërkesa e bizneseve për kredi ka ardhur në rritje, ndërkohë që bankat shprehen se kanë shtrënguar standardet e kreditimit për biznesin e madh dhe i kanë lënë të pandryshuara për biznesin e vogël dhe të mesëm. Kjo situatë nënkupton që investimet dhe rritja të punësuarve për këtë periudhë në sektorin privat nuk do të ketë përmirësim. Sipas monedhave, kreditimi në lek ka shfaqur norma më të larta rritjeje se ai në valutë huaj, kryesisht në euro. Kjo si rezultat i uljes së normave të interesit për kreditimin në lek, ndërkohë normat e interesit për kredit në euro shfaqen lehtësisht më të larta se në 3 mujorin e parë, por mbeten në nivele më të ulta në krahasim me vitin 2017, por ka qenë një tjetër situatë me kreditimin e individëve. Sipas raportit të Bankës së Shqipërisë në 3 mujorin e 2 të vitit 2018, kredia për individ është rritur duke u mbështetur më së shumti nga kredia për banesa dhe më pak nga ajo për konsum. Mësohet se kjo situatë ka ardhur edhe nga lehtësimi i kërkesave për kolateral nga bankat për individët, si dhe kanë lënë të pandryshuar kushtet e tjera. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, gjatë muajit qershor, kredia për ekonominë në total u ul me 9.4 miliard lekë krahasuar kjo me një muaj më parë. PD-i është referuar, siç tha Grida Duma, matësit të BE-s për ecurinë e vendeve europiane për të thënë që shqiptarët sa vinë e më shumë varfrohen. Sipas deputetes demokrate, rezulton se 1.750.000 shqiptar kanë deklaruar brenda këtij viti se gjendja e tyre ekonomike është shumë e keqe. Eurobarometri, matësi i Bashkimit Evropian për ecurinë e vendeve europiane dhe të Ballkanit Perëndimor, po konfirmon vit pas viti për keqësimin e treguesve të zhvillimit për Shqipërinë. 3 problemet më të mëdha të shqiptarëve rezultojnë se janë ekonomia, papunësia dhe korrupsioni.
Eurobarometri 2018 për Shqipërinë na fakton se 1.750.000 shqiptarë deklarojnë se gjendja e tyre ekonomike është plotësisht e keqe. Vetëm në një vit, brenda 2017-2018, janë shtuar 245.000 shqiptarë më shumë, të cilët deklarojnë që gjendja e tyre ekonomike është përkeqësuar dhe është shumë e keqe. Po ashtu, Eurobarometri 2018 na tregon se për 67% të shqiptarëve, problemi parsor është papunësia dhe gjendja e tyre e rrënuar vjen si pasojë e pagjetjes punë.